Assalamu alaikum. Shumë të respektuar shikues, njeriu lind me dëshirën për të avancuar sa më tepër, për të arritur çdo gjë në këtë jetë. Megjithatë jeta nuk funksionon gjithnjë sipas dëshirave të tija. Kësisoj ai përballet nganjëherë me faktin se privohet nga të arriturit deri atje ku ja kam sy. Në situata të caktuara, gjithashtu përballet edhe me rrethana të pakëndshme, me vështirësi të ndryshme, dhe në të gjitha këto situata, në të gjitha këto raste, ati i shtohet dëshira për t'ia dalë. Natyrshëm, në ndërdijen e ti është e zhvilluar ndjesia se me gjithate diçka e mirë do të ndodhë në jetën e ti. Ndoshta, kjo është ajo të cilën krijuesi fuqi plot e ka instaluar në shpirtin e njeriut, që të shpresoj në vazhdimësi në mëshirën e ti. Pra, mëshira e Allahut fuqiplot është aq prezente në jetën tonë, sa që nuk kemi si e shpjegojmë prej nga na vije gjithaj o shpresë dhe gjithaj optimizëm. Ky optimizëm reflekton akoma më tepër, akoma më fuqishëm, atëherë kur ne ndodhemi dhe gjindemi në vështirësi, dhe sa më tepër të thellohen krizat, aq më tepër rritet shpresa e njeriut, anipse në situatat caktuara a i ndoshta nuk e pranon, nuk është në gjendje ta shpreh se sa optimist ashtë. Sigurisht që kjo është një prej dëshmive shumë të natyrshme, se mëshira e Allahut fuqiplot është e pakufishme. Ajo në përcjell dhe shoqërohet me ne në gjdo hap të jetës son. Ajo madje është prezente në çdo frymë tonën. Gjithnjë ne e përjetojmë, e ndjejmë, edhe atëherë kur nuk jemi të vetëdijshëm se përfitojmë prej mëshirës së Allahut fuqiplot. Pra, edhe kur jemi në gjumë, edhe kur jemi të shkujdesur dhe të pavëmendshëm, megjithatë mëshira e Allahut fuqiplot funksionon edhe vepron dhe atë gjithnjë në favorin tonë. Madje nuk është e tepër të thuhet se edhe atëherë kur na godasin dhe na prekin gjërat të pakëndshme, nga njëherë edhe të dhimbshme, prapse prap mëshira e Allahut fuqiplot është ajo e cila i menaxhon ato gjëra, i rregullon dhe i vë që t'jen në funksionin ton, që t'jen në të mirën ton. Kjo është ajo pjesa e cila mund themi se është në natyrën njerëzore e që e dëshmon se me të vërtetë mëshira e Allahut është ajo e cila e bën jetën tonë të funksionojë përtej ekuacioneve të thjeshta matematikore, përtej logjikës sipërfaqësore të njerëzit. Nga se neve nëse mbështetemi vetëm në atë që dim dhe mendojmë për veten tonë, shpeshherë sigurisht nuk do të gjenim forcën që të jemi optimist ose të shpresojmë se situatat dhe krizat tona me gjithat e kanë zgjidhje. Mirë po, gjithnjë në ndërdijen tonë ekziston një shpresë e pashpjegueshme se zgjidhja sigurisht që ekziston. Në anën tjetër, Allahu fuqiplot shpalljen, komplet atë me çka ka komunikuar me njeriun në vazhdimësi gjatë historisë njerëzore, e ka vënë në funksion edhe në shërbim të konfirmimit të faktit se mëshira e Allahut fuqiplot është gjithëpërfshirëse. Ajo nuk njeh kufi dhe si e këtill e tëra është në funksionin e të mirës së njeriut. Në këtë shoqërim, të cilin e kemi quajtur rrëfimi për mëshirën e Allahut fuqiplot, do të përpiqemi që ta bëjmë sa më të qartë dhe të kuptueshme, ta ndjejmë dhe përjetojmë pse shpresojmë natyrshëm në mëshirën e fuqiplotit. Andaj, juftojmë që në vazhdimësi të shoqërohemi me ne.